Qeveria po bën gati projektligjin për të kaluar tek një kompani private platformën online E-albania, ku janë të gjitha të dhënat personale të shqiptarve. Burimet thon se Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit ka përgatitur projektligjin, ku parashikohet që shërbimet për qytetarët dhe administratën publike të përfitojnë online dhe po aty të kryen edhe pagesat. Projektligji propozon krijimin e një kompanie të quajtur Digitech, e cila do të jetë nën varësinë e Agjencisë Kombëtare të Informacionit. Kjo shoqëri aksionare do të ofrojë për autoritetet publike, ato të pavarura dhe subjektet private, të gjitha shërbimet sipas katalogut të miratuar me vendim të Këshillit të Mbikëqyrjes. Në draft përcaktohet se deri në 49% e aksioneve do të kalojnë tek privati dhe pjesa tjetër do t'i mbetet shtetit. Një tjetër pikë e projektligjit është dhe vendosja e pagesave për një sër shërbimesh, po ashtu edhe kompanitë që kërkojnë të ripërdorin të dhënat do duhet të paguajnë faturën për kace, që sipas projektligjit do të jetë arsyeshme. Projektligji parashikon sanksione administrative të njëjta me ato të parashikuara në rregulloren e përgjithshme të mbrojtjes së të dhënave personale dhe të zbatuara në pjesën më të madhe të Shteteve të Bashkimit Evropian, të cilat variojnë nga 1 deri në 2 milion lekë, ose në rastin e një ndërmarrjeje deri në 4% të xhiros totale vjetore. Ky projektligj përmban disa risi të rëndësishme pasi forcon pozitën e qytetarit nëpërmjet të dhënave të reja të parashikuara në favor të tij, siç është transferueshmëria e të dhënave. Projektligji vjen në kohën kur përmes aplikacionit WhatsApp janë publikuar të dhënat personale të shqiptarëve duke nisur nga numri identitetit, vendi i punës, paga mujore, numri celularit, pronësia e automjetit, adresa e banesës madje edhe përkatësia politike gjatë muajit prill. Për këtë çështje, SPA ka nisur hetimet duke bllokuar serverat e AKSHI, por edhe duke marrë në pyetje punojësit që kanë akses në të dhënat e publikuara.